Bërshin të rritë të qizme, janë burimi, një këtëtar kënjës të freshi. Javën arësme të të mbahet në Pekin samiri i forumit për bashkëmbënimin Kin Afrik, dhe kësa frasin për Afrikën, ditë e fundit kanë zbuluar një vend të fshek të fantastik në Pekin, i siri në hap një dritare, për të njohur dhe për të tashruatë. Kjo është qendra e turizmit dhe kulturës për Afrikën, ku ndozëm tani. Qendra e Kulturës dhe Turizmit për Afrikën u hap në vitin 2021. Këtu njerëzit mund të afrohen me eksponate të kafshëve dhe artizanateve nga Afrika, si edhe të shijojnë kafe autentike afrikane. Kjo qendër i bën vizitorët të ndjehen sikur janë në një fshat të Kenias apo Tanzanisë, duke përjetuar bukurinë unike të Afrikës. Shikoni çfarë kanë zbuluar, një eksponat të kokës të një antilope afrikane. Kur përmendet Afrika, në mendje më vjen më një herë imazhi i savanave të mëzë afrikane, kur shumë kafshë të ekra vrapo lirëshëm. Në këtë qendër mund të gjenë shumë eksponate të kafshëve si antilopa, bariu, ndreri, gjirafa dhe të tjerët. Këto eksponate të nëmbotuara sipas përshkrimit janë rezultati i gjuetis të rrishme nga gjuetarët konvencionar. Dhe në një farë mënyre simbolizojnë përpjekje e Afrikës për të mbrojtur kafshët e ekra dhe për të luftuar gjuetin e parrishme. Këtu mund të gjeni mbunime artizanare prej druri, kruri dhe vezës turusësh, nga vendet të ndryshme afrikane, stori nga çdo cep i Afrikës, safire nga Tanzania dhe gurë smeraldi nga Zambia. Duket se këto gurë të ndryshëm na tregon heshtje bukurinë e jashtëzakonshme të Afrikës. Në këtë qendër gjendet edhe një kafene veçan, ku mund të shijoni kafe dëbruar nga kokra të kafes nga Etiopia dhe Kenya, duke ndirë edhe mira kilometra largë shije autentike afrikane. Këto të gjitha më bën kurios të mësoj qëfar e frimëzoj përgjegjësen e këti vendi për të hapur një qendër të tillë. Në vitin 2021, themelova qendrën kulturore dhe turistike për Afrikën. Arsyeja ishte thjesht, nga dashuria ime për Afrikën dhe pasioni i thellë që kam për të. Kam jetuar në Afrikë për më shumë se 10 vjet, ndaj vërtet e konsideroj si adheun tim të dytë. Gjatë qëndrimit atje, bash shumë gjëra të bukura që më ranë në mbresa të thella. Në të njëjtën kohë, dua të ndaj këtë bukuri me të gjithë, ta sjell në vendin tim dhe t'i prezantoj njerëzit me këtë kontinent mrekullueshëm e magjepsës. Në këtë qendër, njerëzit jo vetëm që mund të shijojnë shijen e Afrikës dhe të shohim artizanatet afrikane, por gjithashtu mund të mësojnë historinë e këtij kontinenti. Do të dashumiq, farë bashkëmbunimit mes Kinës dhe Afrikës, kërkesa për turizm nga Kina drejt vendeve afrikane po rritë ndjeshëm. Si pas të zënave nga statistikat e Afrikës jugut, numri i turistëve kines që vizitojnë Afrikën jugut vetë janë kaluar arriti në 37.000, një rritje prej 205.5% krahasur me vitin e mëparshëm. Ndërkohë, Departamenti i Turizmit i Tanzanisë vlerëson se numri i turistëve kinesë që vizituan Tanzaninë u rrit nga afërsisht 34.000 në vitin 2019, në rreth 44.000 në vitin 2023. Deri më tani, Kina ka nënshkruar marrëveshje reciproke turistike me 31 vende afrikane. Ajo ka përfshirë 34 vende afrikane si destinacion turistike për grupet e turistëve kinesë dhe ka përcaktuar 166 qytete kineze me vendet afrikane. Farë qendrave si kjo e kulturës dhe turizmit për Afrikën, gjithnjë në më shumë kinesë po zbulojnë Afrikën dhe po tashrohen me të. Këto objekte më kanë gjallur të shirën për të përjetuar të gjitha bukurinë e Afrikës, nda me si pres të njësën një vëdëdim në këtë kontinent. Po ti, atë shiron të shkosh dhe shohësh me sytë e tu Afrikën?
janë burimi një këngëtar kines që freshi. Shihemi herën tjetër.